Nuk është një orë mësimi, por këta maturant tashmë kanë përfunduar shkollën e mesme drejtimin e tregtisë. Profesionin e tyre, ata pritet ta vazhdojnë në drejtimin e ekonomisë. Për këtë arsye, ata sot kanë vizituar Fakultetin për Ekonomi Afarisë dhe Ndërmarrësim Privat PEP në Preshev. Nga këtu studentët e arshëm, u njoftuan për kushtet, akreditimin, por dhe studimet që bëhen në gjuhën shqipe. Maturantët mbetën të mahnitur nga mundësitë, e sidomos nga këndi i perspektivës, kur dihet se shumë kadrë të këtij fakulteti sot me këtë diplomë punojnë në institucione lokale republikane, ndërsa shumë prej tyre profesionin po ushtrojnë në vendet e BE-s. Edhe nxënësit e shohin veten më afër këtij fakulteti, pasi edhe mund të studiojnë, por edhe punojnë, duke mos u bërë barre familjes. Vjen mirë që kam ardhur sot ta vizitoj Fakultetin Ekonomik këtu në Preshev. Më kanë pëlqyer kushtet që janë ofruar dhe besoj që do ta vazhdoj shkollimin në Preshev. Na kanë pëlqyer ofertat e dhënë nga menaxheri i kësaj shkollës. Këtu shkolla i ka dhënë oferta të mira, po është edhe shumë mirë për neve, se këtu afër shtëpisë, afër familjes, nuk detyrohem me shku dikon larg, si për arsime më lehtë për këta. Do të mendoje se do të vazhdoni shkollimin? Ma mërmenja se po. Sipas profesorit Lukmani Bibi, njerit prodekan në Universitetin Shtetëror të Tetovës, Fakulteti për Ekonomi Afarisë dhe Ndërmarrësim është institucion i lartë shkollor i pavarur që realizon studime me sistemin e Bolonjës. Ai ka potencuar se vazhdimi i shkollimit në këtë fakultet ndikon në shpenzime që janë më të vogla se sa të shkojnë jashtë vendit. Gjithashtu Fakulteti Ekonomik PEP ndan edhe libra në kadrë të pagesës për vitin akademik, që kushton 1000 euro e që studentët mund ta kryejnë në 10 këste. Është fakt se sot në fakultetin tonë në Preshev erdhën në vizitë maturantët e drejtimit teknik i tregtisë dhe ishte një kënaqësi e veçantë për ne pasi vetë profili arsimor të cilin e kanë mbaru maturantët korespondon në vit të njëjtë me drejtimin të cilin ne ofrojmë këtu në Preshev. I njoftuam studentët e arshëm, dhe më thënë maturantët, me gjitha ato programe studimore të cilët i ofronë ki fakultet duke fillu prej studimeve themelore dhe studimet e ciklit të dytë master, dhe shpesoj se maturantët do të zgjedhin në drejtimin adekuat dhe do të vinë që të studiojnë këtu në Fakultetin Ekonomik në Preshev. Fakulteti Ekonomik PEP nga viti 2006 vepron në Preshev, ndërsa ofron studime 3 vjeçare, 4 për dhe studimet master. Këtë vit do të hapet edhe drejtimi i bankës dhe financave.